Tare, cila është zoti Koçi? Një nga pyetjet që i bëhet më shpesh të gjithë ju që jeni pjesë e Partisë Socialiste është, a kemi komunikim mes dy qeverive, takimi ftohtë mes Ramës dhe Kurtit, u komentua shumë, po themi e gjithë qasja dhe komentet që Rama tente në kaluar i bërin parlament, duke i tërhequr vëmendjen Kurtit, më bëri përshtypje edhe në konferencën me Macron, ku Macron pati një dredhje të situatës me atë fjalën pezullim nga francezët. Megjithatë Rama tha Kurti ka rënë në kursin e tij dhe Kosova po mbetet pengi politikanëve të saj, ju vet personalisht, jo Partia Socialiste, si e shikoni? Tani të vim njërë të ato komentet e para. Serbia është duke e mirë përdorur në favorin e vetë pozitën që ka me ato një këmbë në Europë, një këmbë të Rusia. Dhe një farë mënyrë duhet pranuar që Europa e ka frikë këtë pro-rusizmin serb. Pra është një kërcënim konstant i Serbisë. Gata vazhdojnë luajnë me atë, me Pelivan Lëkun e vetë, dhe fakti që një farë mënyrë deri 24 shtator, Serbia fitoi një lloj revanshi diplomatik në raport me Kosovën, është përgjithsisht merit e këtij pozicioni. Natyrisht edhe për shkak të faktit që ata kanë një shtet shumë konsoliduar, kanë një diplomaci shumë aktive dhe agresive dhe të mirë financuar, sigurisht. Por edhe për shkak të disa gabimeve taktike që ka bërë diplomacia e Kosovës, me disa deklarata fare të papjekura, qoftë ndaj autoriteteve të Washingtonit, qoftë ndaj autoriteteve përfaqësuese të Bashkimit Evropian. Sigurisht që kjo që ka ndodhur 24 shtator e ka krijuar një avantazh për Kosovën dhe, po themi, një farë mënyrë ka nxjerrë në dritë Serbinë e vërtet. Problemi është që sido të vi puna, edhe sikur të dëndohet më haptazi Serbia dhe nga kjo rezolut, se duhet lexuar fjalë për fjalë, me thënë drejtën, të bësh një koment shumë të saktë për rezolutën e sotme, pavarësisht se duhet dim edhe një gjë, që është tjetër parlamenti dhe tjetër Komisioni Europian. Komisioni, jo, dhe Këshilli Europian, që janë kryeministrat ose ministrat e jashtëm. I bënin kërkesë edhe Këshillit Europian gjatë gjithkohës në parlamentin. Kërkesë mund t'i bësh, po varet çfarë vendosin ata. Kështu që Këshilli Europian është më i rëndësishmi në fakt, po nga pikpamja praktike, edhe në raport me edhe në pamja legale. Këshilli Europian ka edhe autoritet ligjore, por edhe ekzekutiv. Ka juridikisht është më e fortë. Ka fuqinë e vërtet, por dhe këto janë shumë të rëndësishme sepse në një farë mënyrë që dhe Parlamenti Europian të japë këtë vëmendje dhe të vendosë një rezolutë është e rëndësishme. Kjo është pozitive dhe për të paktën për ato pak gjëra që janë thonë deri tani, duhet të bëhen Serbin. Cilësimi terrorist etj, por nuk e di tani sa përgjegjëse kanë bërë Serbin. Gjatë gjithë kohës, duke përmendur Radojçi, duke përmendur qeverin. Që u prishën me Lajçakun. Se folën për marrëdhëniet mes Prishtinës dhe Tiranës. Unë mendoj që këtu ka një hile. Sigurisht, në perceptimin e përgjithshëm, kjo lloj marrëdhënie, themi jo shumë e ngrohtë, krijon problematik, sepse ul besimin, në farë mënyrë ul pak besimi, pavarësisht se çfarë ndodh në praktikë. Unë besoj se e para vjen nga diferenca që ka politika që duket me politikën që zduket. Tirana, ose Shqipëria, edhe në këshillim me partnerët tanë geostrategjik, gjithmonë është munduar që të mos ekspozohet shumë në kuptimin e dukshëm, ndaj në raport me Kosovën, për mos i krijuar asnjë avantazh Serbisë në, po themi, diskutimet diplomatike. Çfarë quani ju mos ekspozim? Por nga pikpamja praktike, marrëdhëniet me Kosovën kanë lulëzuar si kur ndonjëherë. Domethënë, marrëveshjet janë të panumërta. Çfarë marrëveshje? Vetëm abetarja. Të gjitha, jo, janë shumë gjëra. Vetëm abetarja është vënë jetë, shumë gjëra. Asnjëra nga ato nuk është vënë akoma. Janë shumë gjëra që janë vënë. Përveç abetarës unifikuar, asnjë nga marrëveshjet që janë firmosur në mbledhjen që u mbajt mes dy qeverive në Elbasan, në Mosgabon, është mbajtur në mbledhje. Nuk është bërë vetëm një mbledhje, janë bërë shumë mbledhje. Shumë mbledhje, vetëm abetarja ka ngelur, e unifikuar. Unë kam folur edhe me deputet vetëvendosës, me deputet të Parlamentit të Kosovës, kam folur me deputet të Shqipërisë. Se qeveri din më shumë se çfarë. Tani ministrin zveçna e pyeta, a e keni vënë në jetë gjithë atë marrëveshjen që keni arritur me Ministrinë e Brendshme të Shqipërisë? Jemi në negociata, po do arrijë. Ne kemi bërë një sër, po them unë, kur kam qenë dhe Ministri e Mbrojtjes dhe besoj edhe tani janë aktive. Më shumë se kur. Janë shumë marrëveshje edhe në fushën e sigurisë, ku bëhet fjalë. Jam shumë dakord.
arsimimin ushtarak. Të njëjtat gjëra i ka kërkuar qeveria shqiptare të bëjë me Open Balkan, me Serbinë, Malinezi e të tjerë. Nuk është se ka bërë ndonjë gjë wow, që po i bën me Kosovën, se është duke bërë me politikën për sigurinë. Pak a shumë ditë të marrveshje janë.